Duke filluar nga data 2 prille deri më tani, me vaksinën AstraZeneca në Kërçovë janë vaksinuar 600 persona të moshës së tretë, ndërsa sot kanë arritur 300 dozat e para të vaksinës Sinofarm. Procesi I vaksinimit ka vijuar pa probleme, dhe gjatë ditës së sot me vaksinën Sinofarm janë vaksinuar 50 persona, ndërsa gjatë ditëve në vijim do të kemi në dispozicion edhe sasi të tjera të kësaj vaksine, thot Dr. Xhabir Bajrami, drejtori shtëpisë së shëndetit në Kërçovë. Ne të them të drejtën fillimisht në lajmëruan se kërçovarët duhet të shkojnë të vaksinohen në Ohër. Mirë po, mbas disa përpjekjeve të mija dhe kontaktet me ministrinë dhe me punktin e vaksinimeve në Shkup, arritën që një pjesë vaksinave që ishin të përcaktume për në Ohër, të marrim edhe ne në Kërçovë, që të ndihmojmë qytetarëve tonë, një pjesë të paktën që mos maltretohen, mos hub ditën dhe mos mundohen deri në Ohër. Dhe arritëm një herë për një herë të marrim 300 doza. Ja dhe tani vërejtët edhe ju ekipa shkojmë me frigorifer portal që të marrim sasinë tjetër. Me shpresë, domethënë kam shpresë që nga Shkupi do na dërgojnë edhe sasi tjera varësisht sipas interesimit. Ju siç e shihni sot nga ora 8 ka filluar dhe tani një numër kogja I konsiderueshëm I pacientëve kanë ardhur dhe janë vaksinuar dhe interesimi është goxha I madh që të vinë të vaksinohen në Kërçovë me vaksinën Sinofarm. Dhe shpresoj se do të mundemi tu përgjigjemi interesit të qytetarëve që të vaksinohen këtu. Në Kërçovë ka shënuar rënje numri të infektuarve, por jo edhe numri I vdekjeve. Lloji I virusit britanik nuk zgjedh mosh, prandaj drejtori Xhabir Bajrami bën thirrje për një kujdes të shtuar në respektimin e masave shëndetësore deri në momentin e arritjes së imunitetit kolektiv. Si duket kemi një rënje të infektuarve, mirë por nuk kemi rënje të numrit të vdekurve. Domethënë edhe është të ceket për keqardje, se edhe grupet e moshave tani më nuk ka rëndësia mosh madhore, a mosh rinore, apo fëmi. Do me thonë, kjo forma angleze e virusit COVID-19 I ka pa përjashtim të gjitha moshat. Nuk ka unja miri më zen apo së më zen. Pra ndaj, duhet pa tjetër të vazhdohet që të ruhet distanca, të ruhet. Sa ne të arrim 60% të popullatës të vaksinojmë dhe pjesa tjetër ta kenë kalu, që të arrim të kemi atë imunitetin kolektiv. Do të thonë, deri në ata momente që ne ende jemi larg imunitetit kolektiv, ne duhet pa tjetër të kemi shumë kujdes. Në veçanti u bëj thirrje të rive se shof, për shembol, një pjesë të rive që nuk kanë kujdes, e qojnë të shpia virusin dhe mandej prindët e atyre, gjyshrit e atyre, kanë probleme dhe kemi raste që ata përfundojnë për fat të keq, shumë keq nga një mos kujdes I pakmatrive të them kështu. Duhet ta marrin si një apel, pa marrë parasysh se mund edhe të keq kuptohen, po duhet të kenë kujdes të ri që t'i ruajmë më të vjetrit.